Po dhe me casting kësaj radhe po e fillojmë duke i përshëndetur të gjithë, gjithmonë me pashtrikun krah të gjatë, mirë se erdhe Pashtrik. Përshëndetje Shkëlzen. Mirë se erdhe Pashtrik. Mirë se të gjitha Shkëlzen. Faleminderit, mirë se kam ardhur edhe unë. Po e nisim me këtë humor dhe me këtë energji se gjithmonë është ajo fjala që një mësues i mirë, një arsimtar i mirë, një profesor i mirë, gjithmonë i nxjerr nxënësat, studentët më të mirë se vetja. Sigurisht. Edhe na kemi nderën që kësaj radhe me pas një arsimtar tonin, një profesor tonin, një mësues tonin, që kur kemi qenë nxënës të tij gjithmonë orën e tij të mësimet e kemi prit me qef, me dëshirë, me plot energji, përveç që na ka dhënë edukatë muzikore, ai na ka arktuar edhe gjatë asaj ore. Kështu që mirë se erdhën këtë rast Bashkim Alimi. Faleminderit. Si kalove si e? Mirë, pak rrugë e gjatë, prashë. Po, edhe këto semaforët për bojnë vetën edhe... Po, e kemi farë. Faleminderit pikës pare për ftesën. Pse e kum pas nxënës, e kum pas qitë, kanë njësh se s'keni pas ditë bashkë mirë. Nuk nësh me mirë, nuk mundosh me shku me konkurencë me gjelat, po si ishke për pak problem se zanet së një dalojshni. E tash, kështu që keni bo për vojtë male, mbas pleqërijës. Na me atë mundësitë tona kur po na bie rasti me këndu, po këndojmë gjithmonë të e kujtu arsimtarin Bashkim, të e kujtu muzikën. Edhe jo që po dojmë me të kalu ty, po mundohemi më ta majtë s'pak u zhagin kur po të shohim. Po puna e muzikës është se ne si arsimtari muzikës që punoj në shkollë fillore Ibrahim Kelmendi, në atë kohë 15 nëntori, jemi marrë me shumë aktivitete shkollore, me këngë, valle, kori, që janë detyrueshme të mbahen në shkollë fillore. Mirë po, këtë punë, entuziazmin e madhe kemi marrë nga vllau me Mlan Arimi, i cili ka punuar në shkollë 20 vite, pastaj nga viti 2002 kam filluar unë me vendin punoj. Përpara kam zënëcu Zotëri Agroni, me disa muaj, edhe tash jam punëtor 30 vjeçar i shkollës fillore, ku jam përgjegjës si shumë aktiviteteve të shkollës, ku mban edhe në shkollë edhe jashtë shkollës. Ju jetoni në Preshevë? Jetojmë në Preshevë, prejane kemi nga Thërnava. Jemi 95 vite që jetojmë në Preshevë. Do me thënë që 95 vite ti që ke bojë qytetari i Shteteve Shtetit Bashkuar të Amerikës. Po, pe kuptoj. Si ndohe. Se këta gare kemi me shumë shok që rrime, bisedojme, bëjmë ai gare, se më thonë, ne Trnava jemi gjithmonë me Shtetet Bashkuar të Amerikës, Bashkimin Evropian, shumë tjetër. Tash në to zgjedhjet e fundit a votove në ambasadë apo në Amerikë? Jo, smujta me shku veç në ambasadë. Në ambasadë. E dina i Trumpi se kërkon. Po. Na domi me të drejtu se arsimtar, se të kemi pas arsimtar, se nuk, jo që është e ndi që nuk ndihesh ti kur gjë më thonë edhe Bashkim. Jo, so shku një farë problemi. Që shtalani me jemni Bashkim, se Bashkim? Po, vllaznim Bashkim dhe këtu përpara këtë. Ma ndryshe. Kurat e më hetë. Unë ndej kënaqësi që ju mësonte emisionin e juaj, i dëshoj punë të mbarë, sepse është kjo po të me kast, është e ka dhe vetën, dhe me thonjë e vetë. Une, na njifin, nuk jemi që edhe i kumë pasë në zanës, aktivitetet që mbanë për shemë, si për akademi përvitimore. A ka jetë kulturore në Preshevë? Ka, me desh me punu, ka. A ka dashamirës kulturës? Po, ka dashamirës kulturës. Unë edhe kam qenë themelus, jo po kryetari shoqërisë kulturartistike Preshevë. Po. A themelus ka qenë me Vlani, vllau im. Dhe pastaj arsimtarin e kemi njoftë edhe ata, sidomos përmes punës atij në Korr, edhe ato e majnë mend një material diku në 82-ën që është transmetu në TV Beogradin. Po, TV Beogradin. Edhe Kaçani Belem aty u këndu dhe Kaçaniku tira fika. Po, në atë kohë Kaçaniku tira fika dhe fjalët e Qiriut. Po.
edhe sot me nguat material YouTube, puni me është një farë nostalgji, është një farë, edhe se si më konon e pjesë e korit, po kur e kum po atë sken, është diçka shumë. Jo, shkolla jonë fillore Ibrahim Kelmendi, nga shkolla jonë kanë dalë shumë kuadra. Po edhe puna arsimtarëve që u bë edhe përpara edhe thash, u vlerësua shumë, sidomos kur kanë shkuar në studime, ku e ki kry shkollën fillore, Ibrahim Kelmendi, kështu që ka pas kuadër të arsimtarëve. Se po foli për muzikën, unë që kemi mbajt na aktivitetet mëhaja, me korin e shkollës, na kemi marrë pjesë me të ndryshme, me këngë korale që kemi pas, me festivale që kemi mbajt. Edhe diçka arsimtar, tash ata nxansë rregullisht dalim ato veshjet kombëtare, me ato veshjet soleme. A janë çato veshjet e njëjta që shfrytëzojnë çata fëmijë, po çdo gjenerati ka veshjet e veta? Jo, si ka çdo gjenerat, për shembull ana joni kemi veshjet tona, tash veshjet tjera sën edhe kur shkojmë na si shoqëri kurtazistike, dallojmë nga veshjet tjera. Po se Lugina Preshevës ka qetër veshje, po tash shkojmë në ato detale se çka tek qysh. A kemi na këngë tonat, vallet tonat? Po, kemi këngë tonat. Për shembull, kemi edhe këngën sot Presheva jon që ka këndu vllau Mevlana Limi. Në gzim po feston ditën e shërimit ajo feston. Do të thonë Abdullah Kreshisa Selami Allah që ka kështu. A këndohet hala kjo? Këndohet, na edhe kemi kënduar ndarsme këto. Po. Kemi kënduar kjo këngë ka tani mas andej ka marrë Salim Arifi nga Kumanova. Kështu më ka përpunu, po të njëjta, melodia e njëjtë është. Po s'po kush ta marrë, te ka marrë po puna një muzicienti që punon, sidomos ne që jemi me profesion që e ki muzikën, duhet pak më ndryshe me pasën edhe. Dykun viteve 90-a, fillim viteve 90-a, Bashkim Halimi edhe Vullnet Saliu kanë qenë ndër ata të parë që kanë publikuar albume në atë kohë. Po. Çush ka qenë atë kohë me publikuar album, se sot e kishmi bërë një shumë lehtë, po në atë kohë. Shumë vështirë ka qenë, që unë e mbajnë mendë dhe Vullnetin, që ai bëtë inqizimet këngëve, jam Kumanov, jam Prishtinë atje, unë edhe pa ta bëtë zëri Kosovës ka qenë, që një studio e pa dhënë mëdhes pasaj gjatë luftës. Aty e keni bëjë inqizimet? Unë e kom bëjë inqizimet atje, e Vullnetit pastaj tash ashtu marrë edhe me tekste që më pëlqen, që e ka një porosi që do të thonë drejt për drejt. I ka një tekst këngës për një dëshmor luftës me bë. Ja tregoj se përkon, po ne këtu përformi për Preshevë, Lugin Preshevës, se hapja e një shkolle tullë muzikës pak dalin e talente tjerë, si instrumentalista, si këngëtar. Këtu e kemi vrejt një iniciativë para do mujve prej Këshillit Kombëtar për shkollën e muzikës, po jo që e kemi kuptu qatë shumë shkash, aty fjala për shka... Ata shkollë muzikës mundet me hapë përmes Këshillit Nacional, ose përmes komunës. Përmes komunës, ku edhe Këshilli Nacional bën financimin e arsimtarëve. A kemi na kuadra me botë? Kemi kuadër. A kemi na hapësira? Sha duhet? Pak duhet me marrë kuadër nga Kosova dhe nga Shqipëria, se nuk shkon bashkë sa duhet, po sipas bisedave që kam pas me shumë kompozitorë tjerë, arsimtarë tjerë, kanë thonë se s'ka problem, ju vetëm në iniciativë, ne do të jemi bashkëpunim për çfarë do rasti. Mirë. Nëse jenë YouTube edhe e shkruan Bashkim Halimi, e gjen këngë aty që i ka kënu Drandafilit, i ka kënu Dashnis, i ka kënu dëshmorëve, i ka kënu njerëzve që i kanë dhënë kontribut për këtë vend, i ka kënu Rakis, i ka kënu mjaft balada. Ku e gjen vetën ti? Po ne, pikspari ne kemi filluar edhe si vogël këngën e parë që e kam këndu me Dorantina Hasani ka qenë. Po? Një program e ki patëm pas në Shtëpitë Kulturës, i më këndu këngën Babi pse brengosësh. Në cëllën klasë ke qenë atë kohë? Klasën e 8 kështu. Shkollë fillore. Në kone e ke pas të asëmtar të muzikës, kush të inspiroj? Pas ta me Vlanin, vllahun tim. Po? Unë se sinëm pak më detale tjera, se ne edhe familjarisht jemi profesionit muzikës gjithë. Do me thonë, vllavin e ki... Po, baba im, Shajp Halimi, ka kënduar në për darsma me Haxhi Ziadinin, babën e Gjetit, që ka punu në shkollë dhe në. Haxhi Ziadini është i Majan Salimi. Do me thonë, ata kanë bu muzikë... Kanë këndu, kështu i kanë thirë, se për para s'ka pas muzikanta.
Po. Edhe i kanë thirrë në për shtëpi kështu, e kanë bërë një atmosferë pa instrumente. Po e kuptoj. Me shtu. Solo këndim. Po. Edhe këngën që mas shumë të e kanë kërku, ka që kënga e xhamisë. Qysh është e kënga xhamisë? Xhamisë është këngë e mirë. Çka treguat aty? Po treguat gjatë çullë e bomba, kush ka vdekë, kush kështu. Për xhaminë Preshev. Po xhaminë Preshev. Pastaj Ne ka një farë rrëfimi për historinë, për atë ngjarjen. e pastaj nga baba im ka dalë me Mlani, vllau i cili ka kryer shkollën e muzikës, punoi 20 vite këtu, tash jeton në Kosovë, vjen Preshev kështu. Përveç me Vlanit edhe ty e kush është tjetër kush në familje është me Faton Alimi është profesor i klarinetit, i cili punon në akademinë në shkollën e muzikës Pregja Kova në Prishtinë, edhe në Filharmoninë e Kosovës. Po. Pastaj është Fitim Alimi, vllau i djali i vllaut tim, Ço i cili punon profesor i muzikës, e ka horë në instrument, ku është edhe në Filharmoni të Kosovës. Pastaj për muzikë po flas. Po për muzikë po. Pastaj është djali im Valbon Alimi, i cili ka kryer në Tetovë në Sefkimin e ka kryer në Beograd, punon në shkollë fillore Ibrahim Kelmendi dhe në shkollën fillore Nën Maj në Lera. Si çka punon ai? Profesor i muzikës. Profesor i muzikës. Do të thonë familjarisht jemi 3-5 vet nga familja Alimi që jemi të muzikës. Orkestra Alimi. Orkestra Alimi. Ne përpara kemi pas kur kemi shku ndarsma, kemi pas edhe koncerte kur kemi dhënë kështu, apo kur kemi mbajt programe shkollore që kemi pas në Shtëpi Kulturës, edhe shkojshmi me rend, unë në atë kohë kum pas në orkestrë dhe Skënder Alimin. Edhe ai me juve familjare? S'është me neve, po është nga do dallarët, familja do dallarëve. Ai qëtër shteti i Amerikës. Qëtër shteti i Amerikës. Edhe ai si instrumentalist harmonikist ka qenë, fisharmonikës, e kur mbashmi koncert, apo jo koncert, po ndër një program shkollës, se i ftojshmi edhe Skënderi me harmonik, e thëshmi këndon Bashkim Alimi, këndon Mevlen Alimi, ekzekuton Skënder Alimin, këndon Pyll Muni Taveç, hek ta Halim Paskanat. Ne nuk jemi familje, po jemi shok këtu familjes ku rrim e bisedojmë bashkë. A ju ka rame po vërtet për muzikë bashkë? Po, Skënderi është me këta të familjes që e përmende, me këta profesorë, me Fitimin, me Fatonin, Valtonin. Shkojmë ndarsma bashkë. Po? Ndarsma shkojmë bashkë, ku kemi orkestrën Dardanët. Këtu, në Preshev, do me thonë. Preshev. Përveç Preshevës, shkojmë Kumanon ndarsma, shkojmë Kosovë ndarsma. Ku buon ndarsma të madhe? Po si Presheva s'ka, unë e kom thonë edhe me shokur kemi ndejtë edhe me artista nga Tirana, nga Kosova, nga Maqedonia, kom thonë, po shkove Gjakov, Shkodër dhe Presheve ki njëjtë. Bile me një Gjakovës qyshbe, ajo po thashe e ti të na shep se shka është. Se më kom pas shokës të muzikës edhe nga Gjakova, nga Prishtina, edhe nga Kaçaniku. Ku dallojnë këto darsmat e... O mas miri që kemi më të mira tonët që se na edhe njohmi njerëzit, edhe më mirë është me tondin me pas punë se sa me të hujtë. Pe kuptoj që to do me thonë në ti, po do me thonë që na ma mirë është ndër me të vete me bo muzika, po... Jo ndër me të vete, na bojmë ku e ki biznisin tonë. Ti tash ku stojnë ti dush me shku. Ama kjo bje që është marrë sëshme me qenë një këngëtar lokal. Lokal se sa nga vendet tjera me të në. Sa i ta njeftajën, ta njefazën. Tash, për shemë, që të ju, të emisioni juv, ma mirë është të thime arë se sa me shku të qedri, ku s'njifpi me ta. Është ajo farë motivi që ty të mamë për me shku me ndejt me dikon i njef, edhe ja dy për shamull ato farë, qka bojnë, qka dëshirojnë e tjere tjere. Une në fillim po shkëllzini në kom like, po edhe tha të reveti. Se po ta mi u pytë nësë jarësim që të kena pas jarësim të orë bashkim, kena pas, do më thonë, dëshirë me ditë, kur jena konë si në zanë së tu, pika ky vullnet, pika ky pasion, po e thatë edhe ju që e keni pas një farë, do më thonë një farë tradite prej familjes që e keni nisë muzikën. Po a ju ka bu diçka tjetër me u motivu? Në çdo profesion dush pak me qenë edhe vullnetar, pak me punu jashtë orarit që i kiti. Për shembull, unë me mungu në orë, ka ndodhë që kom mungu. Për dhe një smuja, diçka dhe një operaciona, se njerët si ndijet. Mirë pa aktivitetet shkollore,
nuk i kom lënë, se kom punu shumë. Edhe çdo ftesë që kemi pas, që i kom thirrë, për shembull, me anën shkollton dhe një biljagzim të shkollës, ku kanë ardhur ajo drejtoria sa në shkollë me kolektivin e vet, ju befasu. Pse? Përmes muzikës, artit edhe edukatës fizike e tregon pak aktivitetin se e mostin të lanë tjera, se çdo lande ka aktivitetet e veta. A veçoritë më të mëdha po bien në vesh për një ditë shkolle apo për një ditë aktivitete është aktiviteti i kulturës muzikore, aktiviteti i artit figurativ dhe i edukatës fizike. Kultura në përgjithësi, në arti, në farë lloj diplomacie publike, prezanton qytetin. Edhe aty shifet sa ki punu ti dhe sa ka punu e arsimtar për me qita në nxans, me ekzekutu në piano, apo me këndu, këngë kemi bo, kemi vjetë që akum bajnë 16 prilin, ku kemi pas ftesë, edhe dhe të këjnë kemi pas. Aty kështu që jëmë përfasu se kam bo mend, se të atletikës nuk kanë arë shumë shpesh. Këtu se kam bo mend që kësin emisioni, apo kësin programi mbahet midis Freshëvës. A kemi tekst shkruas që i shkruajnë këngë, që i shkruajnë? Po momentalisht unë bisedoj kështu me Skenderin, i kum thonë Skenderit që me shkruaj për Preshëv diçka, që vullnetit kështu që mirë vullneti, nuk kemi edhe qaq. Nuk kemi qaq. Pse nuk kemi edhe studio. Përpara Skenderi inqizoj kur i majshmi këto se themeluesja që jeni festivali Gëzimi Ynë. Për fëmijë. Ato e mbashmi çdo vit. Edhe aty shumë talenta kemi vrejt, për shembull. E mbashmi në mësfarë një paraqitjen se ç'është po paraqitet, këngë të aranjmarë të këngë. Bëshmi, mirë, po mas shumë të i ka shku me këngë të kënduara që kanë qenë fëmija. Unë e di që të ky Gëzimi Ynë, me sa mboj mend, ka pas mjaft fëmijë që kanë apliku, kanë dashur me këndu, domethënë, vazhdimisht kënë kona aktiv, Gëzimi Ynë po mbohet jam aty. Dhe kanë prit me gjithë qef. Me gjithë qef, do i lishin me një festival me këndu, do as të salla se Jo, se lishin, se ka pas juria e cilë kanë pranuar aty, me se mirë, po. Ka pas aktivitete, po tjetër është shumë interesant se ne kemi sfegu se unë jap momentalisht klasëve të 5-tave, krejve, edhe 7-tave dhe 2-8-tave. Edhe klasët e tjera kanë me folë për polifonien. Polifonia e Vlorës, Gjirokastrit. Edhe polifonia është ku këndojnë shumë zera. Polifoni. Homofonike është kur këndojnë një këngëtar. Kur këndojnë shumë zera janë shumë këngëtar. Edhe erdhën nga Gjirokastra, nga Vlora, polifonia e Vlorës, këtu në Preshëv, para Covidit kjo, para koronës. Se ne kemi biljagzime me shkollët e Gjirokastrës, shkolla jonë, kemi biljagzime me shkollën e Mendurakut në Prishtinë, kemi me biljagzime me shkollën Astrid Bityqi në Ferizaj, kemi me biljagzime me shkollën Iliria në Prishtinë, kemi biljagzime me shkollën Hasan Begi në Shkop. A janë dobysh me këto binjakësi? Po janë këto dobysh me binjakësi. Për shembull, ata na kur kemi ditët të shkollëve, na i thirrni. Komplet vi 20 vjet apo 30 vjet nga kolektivi i shkollëve, se mysafirë shohin punën dhe aktivitetet që mban në shkollën tonë. Po kjo e do me zemër me punu, kjo se do me thash. Hajde se po më thot drejtori. Ose veç duna me kry obligimin. Ne si bashkim po folin, nëse po i për të qertë, une ka arsimtar qertë që mundeni me vërtetu se kum punu shumë, edhe punoj shumë, po tash ai ti me zorsënishti në nxansin për para ka qenë të ka thirr prindi, aman mire vajzën apo djalin në kor, apo në vazim. Tash është ndryshe, ti po dush me thonë, aman eja ti. Kush po të vinë me qef? Vajzat a djemt? Vajzat se djemt duke ma të stoftë janë këtë. Ndoshta janë pak ma të marrushëm të kjo pjesa. Edhe se li për shkak kjo për para s'ka qenë, kështu unë e vjetë, kër e kom pas korin e par vjetë, unë i kom lutë, me pas edhe valët djemve, nuk kanë mujtë me arë, kur kushe që jo më përjen marë, këti, mirë po, te vajzët që vinë vajzët. Po shka po du me të vetë është, a është që ka mungjes talentit, apo se kjo ndrojtja i ndalon ata për me dalë, me valzu e këndu? Po këshire, tash ka dhe mungjes, radhë në klasë, bjen një apo dy që kanë zonë e mirë, tash e kanë marrë profesione qera, tash ku shkojnë kurs matematikës, kurs të sajnë, kurs sajnë, të angazhut, hadersin të ardhjo, se jom këtë kurs, jom bjen anglisht e matematike, Pëmse gjermanisht. Gjermanishtën e këto, se erë ndryshe krejt.
A ku do që të shkojsh në kultura muzikore është Po. vlerë njerëzore. Çdo kush domethënë e ka dëgjuesët nga muzikë vazhdimisht domethënë. Gjen krejt për para si ke pasi, thash lype këngën ku dush. Atë pjetë me ndëgju muzikë. Po bje me ndëgju. Çka ndëgjon më shumë? Çka Po preferon? çtu Çka kin për pushim unë nxanzve pi thon. Kur të kenë detyrat matematikës, kur kenë diçka ngarkesa. Po. Hin YouTube, këngë lehta, lisho edhe pushon truri vet, edhe detyrat bën vet, po çish bën vet, po ti lloj pak muzikën edhe tani ato vijnë vetë se ti tash këta edhe i farorare kanë bërë që s'po flenë, që po ndodhin nxans të lodhin në shkollë. Shakibe son jam S'kom plej. So është telefonën si dolën u prish kjo punë, po shëndosh pa telefon edhe s'po bën. Jo. Të zenë më spari i ka thirr me telefon. Po, Jo më vazhdo po telefoni. Menze me orë me të tira Po, atje. me Nëse ja çu ftesën me poste mas në javë më Po, da pas përgjigje. javë, da shakon jo muj, jo smuj. Kjo më leo pak ma zyrtare ai telefon. Telefon tash, thash hajde asimtar se Qartë, kemi qef edhe. jo të pash një ditë në rrugë e shikon të këndue. Po, këshirë hesmin ata, dashta, po këtu edhe me të pati shka rrugës, të thotë, ky s'ka ka mirë. E kështu, na po duhet më rujta, se vend publik të ashtë edhe në klasë, une që japin na muzikën ati, pa këndim, edhe Po. klasë se kanë nësë është problem. Mirë po edhe në klasë e kanë kuptu edhe ata, se është shumë interesant. Klasës parë, 2, 3, 4, kur djenet 4, na i delë 5-ën. Delë 5-ën edhe i ka 4 me flanë, 3 me flanë. Ta çdo arsimtar e lyp atë programin e vet. Po. Unë kom qef me pas librin dhe pentagramin. Si gjithë. Çaj pentagrami isha u konizor shumë. Po i zoshëm u kon 5 vije, 5 flete ka pas. Po. Ato fushë për zinë dhe Chelsea, Roma. Ta shumë përpys ku e ki pentagrami se kom. Librin ku e ki se kom. Shko me mirë jo e ku, a ki të shpia po. Hajde shko me marmi. Po jo be, a e kemi dhonë libër se e kam dhonë për mesfirët nacional që kanë marrë gjitha librat. E kjo është shumë e mirë. E tash është pak problem vetëm punë. Sa ju mësu me 5 anglisht, sërbisht, Ditëlina të ishe nga pas, po, këtë ato, edhe u mësu me 4 vjetë me pas. Tash i ka 13. 13. S'kam, pa i ka nërë Po, një fan ndryshimi bëhet. njerë po. Kur e patëm fjallën të telefona që tha e ka ndryshu ba e ge. Qysh po ndikon teknologjia, do më thonë, mësimdhënjet muzikës edhe po besoni që kjo teknologji për rrit kreativitetin për muzikë apo e ka dëmtu? Jo, e ka dëmtu, po dhanat shumë ma shpejt, po mirën për mes telefonit se sa dhanat. Thesh na për shembull, për para kemi dhonë shumë shënime për kompozitor, për këngë, Mozarti, Beethoveni, tash Rauvëdhomi. piki librat e po shkojmë te libra, po tash edhe piki internetet, shumë ma shpejt. Mirë po nga nxënësi tosh duke u keq përdor telefoni. Ne kur vinë në klasë, në shkollë kur vinë ata më spari lojnë telefonet në zyre ku e kanë, pastaj rrinë në orë. Masi të kryet mësimi në ora 1, ka 6 orë shkon e merr telefonin, shkon i marrën telefonet. Kjo pi vjen veç ti, shapo vjen në shkollë, edhe shapo del pi shkollës për shfrytëzon telefonin deri te shtëpi. Teknologjia ka mri, edhe mu po vjen shumë mirë që nxënësit janë shumë taft me përdor. laptopa, si me kompjutera, si me telefona. A mund me mësu përmes internetit një instrument ose me mësu me këndu? Po, kum pa shumë që edhe mësojnë. Për këndim është pak problem, se këndimi dhënia Zotit pak ka kallon zani, se ti zani mund të me shkollu, se ne kemi solo këndimin i cili është profesion veç për solo këndim që shkojnë, edhe që po këndojnë. Soprano, alt, tenor, bas, se kemi ka filluar të zërave. Soprano edhe alt janë zërat femrave, tenori dhe basi janë zërat të meshkujve. Tash ti shkollimin së në merti përmes telefonit apo laptopit apo zani duhet pak me vendia e Zotit është po çfarë ka. Zakonisht për shembull disa këngëtarë na që këndojnë ose i shohin nëpër YouTube, na pëlqejnë ose jo, janë ndoshta për shkak të zonit ose për shkak të melodisë, po që thatë zoni është me dhënme. Po pjesa tjetër për shembull melodive, veshit për muzikë, çka ndikojnë te njëri për me bëni muzikë të mirë. Po dhe me dhe asimtar kuptojnë a ki vesh për muzikën, me shaka veshin Po jo, unë pa të ndini ani se kemi në një shok, Zotë Shabani, se është bezën i kalon do fjalë kështu. Edhe shpaston një nxënësit, jo,
Ka spjegu, ky edhe s'ka shkujta në zonë, se ky edhe kam pëshunja, ose për para kishmi drejta ka pak. Ju në kohën e ju, i kena drejtu mirë, se zati e pëshef që këmë më ju. Edhe kam shuat në zonë, s'ta ka qaj pak. Edhe ka thonë këndo, për që me këndu me dha më rejhe më prishe, që të këtë është. Jam do punë që... Vesh për muzikë. Vesh. Dhe i ki vesh, po në varë sa i ki shqytësanë dhe të vesh, ta këtu. Se kejt nuk kanë, nuk muj. Unë e shofë në zazë që për shembull ishti me këndu, e më thëmë mire librën, hajde para pianin në stu në kabinet, apo sinti që e kemi e përduar me një shkollë, hajde këndoj, jo s'di, po ti dirë se unë ta në përboj pak ma interesant orën edhe që ashtu është, pse këndo ti, se më pyti prindi jot, vajza jeme e kish 5, po s'ti me këndu që e ki qitë 5. Audum. Ta është pak perishon zanë sa mesë. Se nuk është vesh notën me ta thonë, se për shembull është njohëse e mire notave muzikore, e parashenja muzikore, e pentagramit, e pjesës teorike. Pjesës teorike, audum. Është e mirë të të shtëmja. Qëta sajnë dysh. Ani pse se ka zani. Po ti afroje pak sa ma shumë me pas. Që shperu zanin ti? Po duhet më rujnë nga se që përshën ndrimi i kohës, pak Ndikon, tare e zani edhe ponohet. Se që se ti s'këndon. A kënon çdo ditë? Po, kënoj çdo ditë. Po. Kënoj, po. Sidomos edhe në shkollë që ata e kanë vrejtë, në zonëzit. E kemi... A i këndon këngë të njëjta, apo... Jo, e ndryshojnë këngë. Na i për shkollë, po foli, i kemi me plan program. Po. A kështu kur të kemi në shtëpi diçka që kemi e lidhmi për diçka një farë projekti që dojmë me bo, apo inqezime tjera, kështu që lishojmë këndon. Pse mora dush me këndu se mos me t'hup edhe zanë. Që se rri... Do më thonë, po thoni, me punu pak ma shumë me zo, e mos me lonë që e kom talentun e di. Talenta ti e le këtë punë, jo, s'është ashtu. Dush me punu. Edhe sigur kjo tash gara morë vendin e parë matematikë, po ai që e ka marrë matematikë vendin e parë, ai ka ushtru. Po. A këtum. Ai ka dikush na e që shkafësit në fizike. Shumë qashtu. Shumë zanë që nuk marrin shënime. Ama kur ta pyç, ka qenë ky, se dia ka qenë me gjenerat me juve, i doktorësh Semine. A Fidani. Fidani, po. Edhe unë e Fidanin, është harmonia e Vinçes Gjidit, i ka 500 faqe. Edhe historia muzikës e Angel Berishës. Edhe unë Fidani ka qenë shumë zanë, se mirë, edhe kisha qef dikun ta kështu, pa pregadit. Pas doktoratën e përshëndesën për na kry. Po, edhe Fidanin njerë pa ta pikë thështë ta zokshtë, pa pregadit edhe zonë. Shumë është në tëra bombe, orë që vjatër s'ka orë qëtër. Unë se plekat e orë qëtër s'ka, është veshti. A bombe thash, zban, i thash Fidan ta këmë zvrit dotën. Unë duke këmë bo men, po tanë kanë tregu, a thot bibliotekës tonë këtu, se ka shku në biblioteke dhe ka marë historien e muzikës të Angel Berishës, që kemi pas profesor, edhe ka mësu pi librës, mbrenda se një orë njafë që kemi pas, mbrenda qëtërës javë kur ka ardhë, peçandora, thash, jo bëjë se s'pish. Se unë e shkoj mendja dhe shpy veç e ka mësu. Si thu që, thu ti kejt librën më shregoj. E Fidani tani ndokët, se majnë mend, a kemi pas qitë pesës. Po, a ki ka klasën. Di klasa dyja, qa që pe aftësijës madhe që e ka pas. Tash është punon në Gjermani. Tash është ka qenë Pensilvani, tash është këtu në Gjermani. Po, e di që është pas doktoratën e kjo gjenerat e Xenit, ju a? Kjo gjenerat, keni qenë... Pas çfarë do kolegun, Jo, e di. Po, simtare ki pas. A dojmë pak me dëshmu zonin asimtarit, a ka rujt hala, sidomos... Po jo, në zokon për një mahal, pas zokon për një kantu. Po jo të shvija këtë muzikante, në aktivitete mbajmë, se aktivitete pa marë pasysh, na jemi gjenerat 70, 69, 71, pak ma gjenerat e disa sakrificave të maje që ka ndollë, mirë po e kemi mbajt pak traditën këtu. Unë ju mundu me atë temën me disa kangë të pije që i kom bo. Kangën e pare kom bo 2008 për Preshevën. Thret Presheva. E cila pa da marë pjesë në tropoj Sofra Dardane, cilën në rëzan Azian Harklej, kretarin në nënit Sofras Dardane,
A kjo thret Presheva ka një mesazh? Po e ka një mesazh edhe e pa ta kënduar në Preshevë këtu 2010 për herë të parë. Ka tekstin thret Presheva me lotësi ku je motër çamëri. Po. Edhe mas interesanti është se mas e hinëm të çike tema, ne si kolektivi shkollës shkum në Tiranë një seminar. Po. Disa land që na ofrën, na shkum një 50 vjet. Trajnime. Po, trajnime. Po, në simullan. Edhe ndërkohë një shok i joni arsimtar pak u ftof. Edhe na ofrën taksi me çu deri në spital. Edhe Se do jetë do asë nuk kry. Hypëm taksi, edhe taksisti na pyeti nga jeni. Mirë po pak këtë terë. Tham nga Presheva, tha unë e njoh, tha mendej tha s'kom dej, po e njoh bashkimin, tha jebe ti tha shumë be. Po ti nga je tha nga Çamëria. Tha për çfarë do të njoh se e kam ndëgjuar tha kanë tonde, tha Presheva me nësi, tani thash unë këtë arsimtarit thash, a po shef kush jam. Tiranë po një. Po shef taksisti po më aty as që më folë. Po, domethënë muzika përveç që të lidhë me shumë njerëz. Domethënë ka bu me dëgju edhe në Shqipëni, në Kosovë, domethënë nuk është vetëm lokale. Po s'është vetëm lokale, kontributin që e jep nga të lëmien tonë ti mujtesh me arrit shumë. Unë financiarisht mos mendoni se ku më di sa ku më arrit. Për këto këngë që i kumbo. I ki ble një dy piano, i ki ble. Po, një kemi marrë shti ka të shkruar. Pianon elektrike. Na prej 74-s kemi piano Petrov në shtëpi. Dhe thonë, ajo Petrovi ka 500 kg, a nuk bëhat ato, edhe se nëse e livit 2 metër, 1 metër, ajo çakordohet. Dhe thonë, na edhe marrët e thamë që familjarisht jemi qëtë muzikës e minjë. Po nuk kemi që fort mi hapë kratë me thonë që na, po shifët punë se... As ko kështë egoiste, ja? Jo, gjelozojnë atë punën teme dikush pak me mesma për para, po unë vjetë që qështu me punën. Po, sigurisht, gjelozia është normale. Ama, thonë, na, nuk e kebi që. E këshumi punën tonë, e kryjnë punën dhe dhe jetë. Sigur me thonë, sigur zjeni tash me thonë, sigur ne kena po dhe kasë, sigur nash. Misioni çadra jeme dhe kryjnë. Kejtë me punë zëri. Po. Për punë shkom këtu. Arsimtar, ne kom një lutje për ty, nëse nuk ish pritu ekipa që po e kemi përballë, që i përshëndesim, më na ndihmu, na kishmi pas qef për ty më ta ndi pak më shumë zanin, edhe me provu një diçka të veçantë që deri tash se kemi provu me misafirt me ngnu kështu solo, po për ty e kemi një lutje nëse mundesh bashkarisht diçka me bo për neve, edhe për krejt ata që na shohin, do një pikë muzikore, do një këngë që e dim krejt, e gjem krejt, kur t'i ngojmë me pas me rujt atë videon që thojmë me arsimtarin, po. Nëse s'kishe pritu, kishmi pas që... Se unë arrova dhe mi përshëndet ka zotërisë tu, kamermanët. Po, faleminderit, janë jashtëzakon shumë janë. Jo të mirë, po kanë nervozonë. Bile unë për mundi që janë ata kisha dash me rreshu plaka këta dhe me ditë sa janë. Zakonisht ata nuk shihen, po e bojmë. Se na mësu pa na rrejtë me shuplak. Ja. Ai dulëm mirë si dulëm mirë. Edhe na mësu ka pak me një lek, Allah e shtret. A gëzohesh një me kështu? Edhe kjo punë pa sponsora nuk bën. I ftojmë ata mu gjindë, i ftojmë sponsorë. Po, da i në mësu që shukëzomi që të zeni. Edhe zani shkam pak. është pjesë e motivimit, kresë. Kjo, ju shka i një të bo, kjo do sponsorim e pas. Kjo është aktiviteti cili ku shë kupton, tu të marrë me thonë të zotria, shka është ka punë të bo kështu, po qesni që më kini thirë mu nesër e thirë një qetërin, pa ma prasysh kush është bashkimi, apo kush është qetëri. A kuptum, ama nuk shkon pa, shtojnë Shqipëri pa lek. Pa lek, se edhe kjo ka argjime. Po i presim disa lek, po shpresojmë disa lek. Po kanë të argjë. E kurvinë se që një ka kufi. Në të nëmët me kufi, asimtare, ki parasysh. Po. Ama ju ini t'ja bo kështu. Aji, kur e kanë lyp këngën e rrët një parë, se ka dit me këndu. Tha parët mu mishin, a me e di tha s'pedi.
A parë the e mora. Ja kom nis, hajde, din pasha, po vjen, po u qënë ko me kur vjen. Unë nis kur vjen, ama... Ja, vjen. Nuk e dim ata. Kërë kresore, nis më zonët me ardhë. Shkërë që presni, a vina, zvina është problemi jo. Po pritmi. Dhe unë kisha dashur asimtar me marrë synthesizerin edhe me bo diçka bashkërisht. Ta kështu një kangune për gurbetin, për nënën, për këto. Tash pastaj vazhdoj me tjera. I përshëndesim gjithë ata mërgjimtarë që disa ata diasporën që na përcjellin, që janë aktiv në rrjetet sociale, po kretë ato nanat se na përcjellin edhe ato nanat, kështu që ma kujtove me këto që pas kanë me i bo paskalisht. A Fromi e mormi që aty kemi synthesizerin? A dim? Faleminderas. Po, këtu. Ta o flamur. Po, kemi mikrofoni. O flamur e kena me përvoj shumë djeshore. Dhe flamurët qera, dhe fitimat, edhe thonat, edhe krejt. Asumtar, kjo kënon veta? Jo, kënon do i pjeti kush këtu. Di. S'ka me këndu vetë. S'ka, unë mendova që kënon vetë. Po e një mirë që vetë këndoj, vetë i bije. Ti ko kështë dërë, diçka. Po kërë me thonë, kjo i lumizat që ti ka dhonë këtu, diçka me bo. Do më thonë, s'ko ka veç veshik, do ka në edhe gishtat. Tash na tregon ti, na duhet me rejt ullëm, apo me... Rëni jo liresht në ullëm, po? Une do të këndona kështë me... Mu në 2 mikrofona, tash do me thonë unë ja përcjell zhagjen asimtarit. Çfarë? Në mush, që elzan. Në musha, ati ku di, ati kur s'di. Se me arsimtarin nuk krahaso. Ja, krahaso me këshire në zanë se del shumë ma mirë se në arsimtarin. Apo të dini veç. Nuk është puna veç që nash kemi punu në punën tonë profesionit, po edhe në zanë se dalin talenta. A fillojmë, a jemi gati, a u dhez kjo instrumenti? Se me dhez. Me dhez, mirë, me qelc. Po, do të këndoj tash një kam krejt, pastaj të shkojmë me disa kam tjerë. Faleminderes. Jo po. Erdha në moj nga gurbeti për të parë me atë sy. A i mjeri çfarë më gjeti, kisha mbyllur atë sy. A i mjeri çfarë më gjeti, kisha mbyllur atë sy. Nëna ime, se besoj se si më ti. Ti po flemoj në një hije dhe do gjojsh për sëri. Nëna ime, se besoj se si më ti. Ti po flemoj në një hije dhe do gjojsh për sëri. Do gjojsh zani. Do gjimali fëmirisë, kisha kohë që s'kisha pa. Thash të gjete pragu shpisë, por të gjeta moj në va. Do gjimali fëmirisë, kisha kohë që s'kisha pa. Thash të gjete pragu shpisë, por të gjeta moj në va. Nëna ime, se besoj se si më ti. Ti po flemoj në një hije dhe do gjojsh për sëri. Nëna ime, se besoj se si më ti. Ti po flemoj në një hije dhe do gjojsh për sëri. Nëna ime, se besoj se si më ti. Ti po flemoj në një hije dhe do gjojsh për sëri. Të lumë, ka diçka jashtëzakonshme. Zdo të dërgojmë instrumentin. Po? Do shkojmë në disa kam tjera. Do më na bo dhurat.
Po, faleminderit. Nëse nuk të pengon ky mikrofon, Jo, mua. mirë. Kitë këtu e ki mësu ti vetë, përmend shpidi ato me Po, bedim vetë, nëse kemi punu, për këto. Tash, do t'ja këndojmë se ma përmende pak më herët për në afrohet Ramazan. Po, A bon me këndu 30 ditë e Ramazan. ose edhe që jemi në Ramazan. Edhe këndojmë këngën e Ramazan. Po. Edhe kjo ka ritëm. Edhe nuk di dikush prej shikuesve tona ka që nuk e di këtë këngë. Edhe po i shoh mu edhe une edhe vjetën edhe krejt qerë të kënu baraban me arsimtarë. Hajde shoh bizbar. Hajde. Silu, bote vjetër, dyt ka beku përën dhia, Zoti është dhe s'pahet tjetër, e beson gjithë njerëzia. A Zoti është dhe s'pahet tjetër, e beson gjithë njerëzia. Me pas dice kenoj tjetër, as njerës të kisha ardhe, me arru dashnine vjetër, o pat mon ngrysta boj halal ngozëri, me arru dashnine vjetër, o pat mon ngrysta boj halal. Faleminderit. Mujtë është miqu për mes posës. Tridhjetë ditë Ramazani, as kom hangër, as kom i pije, kur vjen dita e bajramit, o me fitimin shkojmë xhamie. Kur vjen dita e bajramit, o me shkodranin shkojmë xhamie. Ju të asimtar do me thonë të edhe po i kryon tekstin. Po i kryon tekstin. Po i vërshtat. Kreativ asimtari. Kreativ asimtari. Kur ta shif që publika është shumë e nxehtë, duhet të skandal të edhe kom përmend atë shoqin atje. Shumë i helmet ai mos na çon diçka. Po besoj tash kanë molleze mailat, Snapi, Facebooku, Instagrami, gjithë ato po të me kasti. Tu kam qef edhe një dëshirë sot e fitim në hyjut, se të punojmë së bashku në shkollë fillore. Ibrahim Kirmendi, e përshëndesmi, grupi letrar Lezo, edhe Guxo. Do t'ja këndoj fitimit pak më patriotike se ky i Kurbaleve. Si boy
bojno me gjlis, o në fushë gjuri. Hitës i bojno me gjlis, o në fushë gjurhitës. Fushë gjuritës, o morte kalon, haja, hajde dini poshën, e ka qeto bela. Haja, hajde dini poshën, e ka qeto belaja. Kjo belaja, poshën e ka gje, heten e malit, he dibrës, o morli dhe ne be. Seni malet, he dibrës, o morli, thëni bese. Lidhën e besën, o morni, të hane, turqive dibrën, o mos e me javela. Hane turqive dibrën, o mos e me javelane. Hare di pash, o kue ne ushtri, hinen e malet, he dibrës, o more mi, kanë ngri. Hiren manet, he dibrës, o more mi, kanë ngrire. Në malet e dibrës, o more mi, kanë ngri. Hire jo ma pak, veç se 12.000. Hije jo ma pak, veç se 12.000. Jo ma pak, veç se 12.000. Hije kan beti hore pa hy. Hije kan beti hore pa hy. Të lumt, interesante, shumë. Qysh po i man mend këtë këto këngë? Këto ma ka bo një pyetje, Zotëri Dërgut Kashnica i ndjeri. Po, Edhe ne ishim me një ndej kështu zbashku, unë e fillova me këndu. Tha, Zotëri Bashkem, tha, e kom një pyetje para gjitha aty. Tha, shka do të më pyetje, thash, Zotëri Dërguti, tha, kjo krye vogël, mi majt me në gjithë të tekste, është e pa mundur. Dhe gjë thash, ato tekste që kanë hyrë në krye, apo ato mësime, apo njësime si bore, pak me Covidin kemi pas probleme, unë për veti, voli pa Covidin e kalon disa mangësia. po të kështu kacafyte me to, e? Po, kacafytje pata me to, edhe tash pak ma problema është mi mësu këto tekstet e këngëve, se Këto treja tash. po, se këto treja thash une, po ndëgjoj, isha të berberi, Të frizeri. të frizerit e berberit e këtë krejt, edhe aj ishke një këngë aty, e shkeli autobusi, rapi autobusi, dhe është të nëse li majnë men këto. Kjo kush është ndarësim të lypë qëto, thot, qa ka shkeli autobusi. E pak është... Ti cëllë autobus, pe di tash. Jemi një gjeneratu në ku jam 55 vjeqar, tash jemi një gjenerat që muzika jonë, cënë pe këndojmë në këngë vjetra qytetare, nuk pidos dasmori tash ndarësim. S'pe marë bashkimin, apo s'pe marë filani, këto dhe se shkakuj Këngë qytetare. vjetra. Po s'ka këngë vjetra. Po jo, këto po ai këngë vjetra, unë e ku maj si kretar që është një emision ku fitova donacion nga Ministria e Kulturës Sërbijes. Po, Pe thom këngë vjetra qytetare, Stara Gracka 5. po. Edhe më leju më 150 dinar, Ministria e Kulturës si Shëshiku të Adhësike nga Presheva, ku ne këndum këngë vjetra aty me tekste Thanos Ton,
edhe pak problem. Po jam i koncerte, dham Bianos, dham Preshevë koncerte si shoqi karakteristike, shumë pak publik erdhën. Me ardhin i këngëtar me emër, i cili këndon këto këngë të reja pak më qetër. Diçka arsimtar, di që me ty kemi me fol shumë tema, ka shumë. Diçka kështu kisha ku po thosh këngë vjetra. Unë e di për shembull atë këngë moj Hatixhe me Shamit Kuqe. Ai ka qenë këngë e vjetër, po tash po bëhet remix edhe po përdoret edhe rap edhe këtjera. Edhe këto ato këngë të vjetra kanë mesazh, kanë përmbajtje, kanë vlerë. Edhe nuk harrohen. Kanë vlerë, ti ta për shembull. Mirë se dhe moj i pranver, më bukur se çdo herë. Të qeshin malet, fushat të qeshin i lulet, jam bushur plot me herë, mirë se erdhe moj i pranver. Kuna bërë, a ti triti të lejë dhe i par pranvera, në më rëdhe në mkej, Mi të zdim në të i ndjeri Naim Latifi nga Kumanova këngëtare që ka qenë, edhe zotri Enver Latifi është vllau i Naimit, Enver është gjallë, Naimi i ndjeri është i vdekur, Kusar Gjalive Sokoli, për këndon në për darsma, këndon filharmoninë e Kosovës, edhe Enveri njerë pa thonë, erëm tha me një darsëm Preshevë, në atë kohë shumë pak këngëtar ka pas. Naim Latifi ka pas shumë darsma në Preshevë. Këngëtar i këngëve patriotike, i këngëve dasmore, ka qenë shumë i fortë. Edhe tha në Preshevë, tha në qunë, tha, dhe më të vogël e shumë në për shtëpia kur e mbajnë, në për shtëpia darsmet. Na lanë tha në balkon, unë e mora gitarën se ky kitarist ka qenë. Tha piftofti qaçë edhe së rishtyp shnatelet. Edhe Naimi më thot, me cëllën këngë be mi anisë. O, tha, dukjeve mi se më pranverë se më mërdhenë më tejtë. Në s'më nëzemi pak. Dhe s'ka një verë. Ta shpekutoj kur e kënoni ato e ka vëndushkin. Edhe ka vëndushkin, po. Epizorin e ka pasë. Në që jasë. Arsimtar, e di që kemi me bisedu shumë shka me ty. Nuk kjo po dëshmon që na dita ditës përmes epizodeve tona bashkë me Pashtrikin po i zgjedhim do njerëz që kështu në vërtet janë të padukshëm në sipërfaqe të qytetit, po në me janë deti, janë kur të shmushum. Me veprat e tyre. Me veprat e tyre, me punët e tyre. Edhe kjo po dëshmohet me secilin prej njerëzve që po e kemi këtu, edhe në këtë rast me ty se ndoshta këtë këto është shumë e vogël ky epizodi joni podcastit me arrit me përfshi spaku sipërfaqësisht se na për shumë shka tjetër nuk kemi fol, edhe di që ti ki shumë plane, ki shumë aktivitete, ki shumë ngjarje, veç për një album me fol, e di që i mjafton, lemo për këto festivalet, pjesëmarrje nga rakontare, regionale, ndërkombëtare, pastaj krahasimi me muzika tjera, me muzikat e regionit, ndikimit, ato e di që ti jesh shumë i gjanë këtë drejtim, shumë ki informacione, përvoj, po sikur për fund, si me përmbledh, cilat janë ato planet e tua, aktivitetet e tua? Po unë si bashkim, isha kryetari i shoqërisë kapitalistike 4 vite, tash është do të reagimi, ne punojmë kështë me aktivitetet tona, po e këmë formuar një shoqata e qytetarëve art klasik. Po. E këto përmes zotërijet mirë Regjepit shoku tim nga Tetovo, profesori i kulturës muzikore, njerit edhe tash u bë drejtori i ansamblit shtetëror të Maqedonisë. Po. Edhe emrin e ku marrë për Athina klasik këtu. Bashkëpunim edhe me ato do të punojmë së bashku. Do të thonë ku do të hapim në kurse private për piano, kitar, violin dhe klarnet. Mungesë ka qenë tash. Edhe në mënyrë profesionale ku këta nxënës prej kanë drejta nga klasa 3 paraqiten, se nga shtatori mendoj që këta kur t'hinë provim që kanë kry shkollën e ulët muzikës, apo klasën e parë muzikës, këta do të marrë certifikata që e kanë kry, do me thonë, licencum do t'ja. Shumë mirë. Po, pse dhe mësë më hapë shkolla ulët e muzikës për mes Këshillit Nacional apo projekt shumë i rëndësishëm. Këto kemi biseduar me kryetarin e Këshillit Kombëtar Shqiptar, Enklin, po
do të bisedojmë edhe me kryetaren dhe gjithë këtu. Që mu bo gjithë bashkë për me arrit. Po bashkë nuk shkon kjo punë. Se të spaku të jekim një bashkim. Gjitha këto mungesa që i pishovni këtu të muzikës, janë se shkolla i danë profesionet. I danë arsimtarin e kitarës, i danë arsimtarin e violinës, klarinetit këto, edhe dalin Se cilja ka që ne veçantë. pas kuadër nesër, mos me mbet kështu. Kemi mbet e vetmja lugina, e vetmja presheva që s'ka. Unë e kam edhe një pyetje të fundit që për shkak se na në Preshev kena studenta, kena nxënës ndoshta që kanë prirje ose ambicie për më qenë muzikant. Cili është mesazhi jot për ata që dojnë me vazhdu këtë rrugë të muzikës ose për muzikë? Po këshyre, ai tash për me arrit suksese ma e dush me shkollë të muzikës, po na kush s'po kemi. Tash shkollë të muzikës s'ka, dush me shku Gjelana apo Prishtinë. Po, që s'ton këtu shkon regjistrohesh shkollë të mesme të muzikës në Gjelana apo në Prishtinë. Edhe vazhdon të ashtu. Kur të kthesh nesër fol. Kur të kthesh nesër këtu, ti po dush me pas edhe nxans. Po. Ti tash dush me him punë dikun. Kur vjene për me kërku punë këtu Snifët diploma. Dy rok për Gjermani shkon, tani shkoj ky, shkoj ai, shkoj ky, që këto janë mungesë. Po muzikën me bo për qef, muzikën me bo për pasion, apo për pare? Po unë e kom bo për qef e kom bo, po në atë kohën e vështirë, ku s'ka rroga ka qenë shumë e dobta, kemi bo dhe pak muzikë edhe pizorit. Tash me shkuti në restoran ta natën, nga çmimet e ulta e kemi pas për para, nga si orkestra edhe si këngëtar që jemi nga Presheva, me dasmoni që jemi marrë vesh, kemi çmime të ulta. Mas shumë t'i kanë shku lugina Presheva, sa të së deshket me bo, edhe prapë e bojnë, që po marrin muzika nga vende tjera. Unë s'jam kundër shokëve të mi të Kosovë, sa po shokëve të mi të Maqedonisë. I kanë ato qytetet. Po i kanë ato qytetet e veta, po unë jam ma interesuar që ma mire marrë bashkimin e agimin e nefën e vullnetin e qetrin e Zairin e qetrin, se shumë këngëtar kemi, se sa marrë nga dikush nga larg. Pse? Na ka ndodhur kjo për shembull, ka ardhur në ora 1, ka po natën e mirë. Më ka thënë mund telefon tani më langta, po të lojnë ta se unë s'lo, se unë të kom temi. Apo çot nesër. Na jemi këtu jetu që na duhet me mbrojt njëri tjetrin. Se mos dalë tash demagog me thonë s'ban këto me marrë, s'ban ato, ti kondush mire. Na pet mbijetojmë dyshysh. Se s'kemi mbet bashkëtimin na drejtu. Të vane që po hinë këtë direkt një mesazh shumë i mirë. Një mesazh i mirë, ma mirë unë du ty nderoj se me qatë pagesë ti shkap ma vonë mu, unë jam veti 6 në orkestër, mbajnë 6 familje. Po. Edhe nuk të koriti dhe në oran dhe mëngjes, që nesër kur takone me ty mështikja, apo tipi mua bu mbi ty. A që edhi ta krymë punën, thot natër e mirë, familje shumë jam marrë parët edhe shkojnë. Se zban me ndalë kjo, po unë për thonë jo për zemrës pra, se bërë qa vesëm po silët për reni që po vinë financat e po punojnë për këtë ditë me pas. Kjo edhe njëherë bashtrek po na thot arsimtari jonë Bashkim Alimi se na i kemi Mozartat e tonë, na i kemi Beethovenat e tonë, na i kemi Ravullomat e tonë, ata i kanë vendet e vetë, edhe kanë rolin e vetë, rëndësinë e vetë, po kjo është ma mira që edhe një thirrje ma shumë për arsimtarit që me u të shmu njerëzit tanë, me u vlerësu, se kudo që po shkojnë, po kanë sukses, kur po jonë këtu, asa kishmi ditë sa i shkojnë. Unë propozove kështu, se për shembull, unë i kumra kontrabasit 4 vite, tash më në tonë biri së një bise, se kom kontrabasin, nga të edhe më u kry kjo punë. Edhe Valton Beqiri, profesori, unë i thash Valtonit me marrë klarinetin, instrument 2 se shkollë muzikës e ki të obligushëm pianon, po edhe lypë dhe instrument 2. Ki edhe teorik që s'ki instrument 2, po esin. Edhe unë e kërkova klarinetin. Me Valton Beqirin, tha mirë bashkim, tha po tha eva mi klarinetin, po unë e tha jam për një instrument tjetër ty me tha honë, cilin kontrabasin. Profesori kontrabasit ka qenë bugar. Përpara profesorët që kanë ardhur nga vende tjera kanë fletë në grand, kanë pasë rrogën e mirë. Sa ma shumë studentën, kontrabasit qaq ma shumë ka pas pare. Pse me dhash për ma e kontrabasin, tha unë ty për dhe e kontrabasin se s'po du me të pa me shku ndarsme, me klarinet. E kontrabasin shumë i matë, së ne banë.
Mirë, po, mas disave, ta nuk 4 vite i rash kontrabasit. Harkut që i bjetë kontrabasit, se violina, instrumentet marqe janë violina, viola, violoncello dhe kontrabasi. Violinës i bjetë kështu, dhe me thonë harkun bëhat. Edhe violës. Kontrabasit në banë harkun kështu. Edhe edhe dy të kaçanikit mu registru të kontrabasi, bashkë gjarat të steme, Ilbert Thusha dhe shpresim Raci, shpresim Raken, ku sot e ma ditë me Ilberin kemi kontakt, me shok të klasës, edhe erën të këta të ky profesori, mirë po këta gjuhën se dishin se ona jon pak gjuhën sërbe e di ma ma shumë kishmi kontakt me sërt. Edhe këta, ky profesori i Bullgarisë folke në gjuhën sërbe. Harkut sërbisht i thonë gudalo. Edhe kontrabasit i bjetë në kampë. Edhe këtyra kontrabasit shumë i thotë gudalo, di që harkun me asin, tha shumë dhe bashkim thash budalo. Edhe beta unë e vetë. Beta vetë si instrumentalist, mi ndërkohë duke ushtruar edhe një profesor, po se kom joftën kur shka qenaj, se shfar profesoni, po vëdëm nga bova, edhe aty tha, puna marrë beshash, thash marrë pash, shabon thash po sharaj dru. Kontrabasit shumë i madhë. EADG, Teli. Teli i pari kontrabasit të shtojnë lirish ndoja një sajt dhe të kjevit, se nuk potët. O shqaq i fort. O na i fort pi punës këtu me shatin, e ku shku ma gjem mu më do kja ajo shumë letë. Edhe me të kjo punë qështu. Ata ta në shohë, o shqip është pas të nuk thabe budapa di, po shana thabe të edhe met, se sa dhe më të pojë me gare me ata. Se ku tha Zeni e pas të iku e që gjithë këto kjo ma besis ndalet. Po. Se kom shumë me pol, po inshallah shije me veç për të mira. Për suksese, për aktivitete edhe për ngjarje shumë tjera. Ne kemi pasur në mungesë tjetër, se dhan për shembull gjithë ajo punë e mbajtjeve të aktiviteteve shkollore, s'është evidentu me dikont ndej në CD-a, Në evidenca. DVD-a, po aksem shkon 2 vjet atë fshit kjo me pas arhiv. Që për emisionet e juve. Evidentimi i aktiviteteve. Juve, këto që nuk hupin kur. Mas disave, ullësht i dikujt i tregon ku ti posh 6-7 me vëmë shëgjirë, që ku kam qenë që ku majtë në atë emisionin tem, këtë ambient akutum, me këshyra apo sponsoron dikush apo masin e kjo është shumë. Nga asimtar, këtë rast bile po ta bëjmë një lloj kërkese edhe ty që ato materiale që i ki ti spaku, mëna e dërgu që spaku gjatë montazhës me i përfshi dikon me korin, me ato aktivitetet, me po besoj që gjatë montazhës ekipa kish me bëu një S'ka problem. Faleminderit shumë që ke gjetë kohë dhe faleminderit edhe për ftesën. Me neve, faleminderit. Tani një shtunjaçito se kom diton është në kanal. Elektronik kanë S'ka me lapsu. Na ki bo shumë qefi që ke qenë bashkë me neve, edhe kjo pjesa e instrumentet edhe këngës. Unë e mora këto se ai tash na kemi mujt me bisedu ashtu, po këndimi është drejt për drejt, është pak ma qetër. Ku thash une në Tropoj, që pat na marrë pjesë me këndën të Fred Presheva, me CD ka qenë këngë, edhe më këndova aty, mirë po të na thellën dark. Edhe as nga nakle e morë mikrofonin, tha, eftoj tha bashkimalimin, tha me na këndu, tha këndin live, tha po du me ndi. A i poni men që une e kom këndu CD-a s'kom za. E une morë e këndova pa instrumente këta. Super. Edhe nuk ish me qenë mbyllje ma e mirë se kurse me mbyll na me qatë këngë. Po, të ta provim. Të ta provim nëse shumë. Sheva minut të simi, uje moj motër qamëri, na haruan mu e ty. Uje, oj në Shqipëri, unë do kërështi qamëri, o moj Kosovë,
Vëzhdet më shqipate do t'u makoj, prima nga vari e historia, kur s'do t'ja fali, do troje tona, që si bashkoni, do t'u thelloj, po përjetoni, do troje tona, që si bashkoni, do t'ju dhenoj, po përjetoni. Fustani me pika, sa jetë paska. Fustani me pika, sa jetë paska. Qoje paka pelin e nebi, sa të shose plasa. Qoje paka pelin e nebi, sa të shose plasa. Hajde fitim, hajde. Sa ti natës të ema ke porita, sa ti natës të ema ke porita, zani ta dhe gjovane bi, thoshe po më dhem koka, zani ta dhe gjovane bi, thoshe po më dhem koka. Zanin ta dëgjoja, thoshe po më dhe me koka. Zanin ta dëgjoja, thoshe po më dhe me koka. Deshat bardo me torin e nebi, por mush duke ga porita. Deshat bardo torin e nebi, por mush duke ga porita. Faleminderit. Faleminderit.